Deklarata e dieshme e presidentit Vladimir Putin që tha se dy rajone Donjec dhe Luhansk në Ukrainë janë njohur nga Rusia në bazë të presidentit të Kosovës kanë shkaktuar furtura reagimesh në Serbi kundër Kremlinit. Sot mediat serbe dhe ato të cilat mbështesin presidentin Vučić kanë shpërthyer kundër Putinit duke thënë se Moska në këtë mënyrë po e njeh Kosovën si shtet autonom. Gazeta Blitz shkruan se Vučić do të ketë një fjalim të premten ose të shtunën, ku do të merret me deklaratën e presidentit rus për njohjen e rajoneve të Ukrainës. Vučić pritet të flasë edhe për furnizimin me gaz rus për Serbinë, veçanërisht në kuadër të ndërprerjeve të furnizimit nga Bullgaria fqinje. Nga ana tjetër, faqet e para të gazetave serbe të Sëentes, veçanërisht ato të kontrolluara nga regjimi i Vučićit, tregojnë hapur tronditjen nga ato që tha Putin. Blitz gjithashtu në faqen kryesore të saj ka ngritur pikpyetje për besnikërinë e serbëve ndaj Putinit. Ai jemi betuar ne si kom shumë presidentit rus. Putini ka harruar serbët dhe Kosovën për shkak të luftës. Tabloidi Serbski Telegraf është edhe më i ashpër teksa shkruan: "Kështu janë vëllezërit rus. Putini e goditi Serbin pas shpine. Ai e shkëmbeu Kosovën me Donbasin. Edhe kurir ka goditur Putinin. Interesi lakuriq. Putini mbron interesat me Donjec dhe Luhansk me interesin e tij." Pa marë parasysh pozicionin e Serbisë në Kosovë. Në vazhdim të titullit është interesant të theksohet mesazhi, shteti ynë duhet të udhëhiqet ekskluzivisht nga interesat e veta. Tabloidi Alo përdori deklaratën e Putinit në faqen e tij të parë në një kontekst rajonal, kështu thot fest në Prishtinë, Zagreb dhe Sarajevë për shkak të deklaratës së Putinit. Linja rajonale përfshin edhe Veçernje Novosti, e redaktuar nga propagandisti famkeqi Miloševićit Milorad Vučelić, i cili ka mbështetur fuqishëm dhe hapur Moskën që nga fillimi i pushtimit rus, ndryshe nga disa gazeta të tjera nën kontrollin e Vučićit, Novosti nxjerr në pambulimin e mediave kroate dhe bosnjake, kështu që së bashku me screenshotet e titujve nga portalet Zhytarni List dhe Dvenik Ba, ata shkruajnë sulmet nga Kroacia dhe Bosnia-Hercegovina për shkak të deklaratës së kreut të Federatës Ruse. Tabloidi Objektiv raporton thik pas shpine Putin e një Kosovën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.